Institucionet shtetërore duhet të ndërhyjnë menjëherë në zonën ku këtë të diel u dojsh fabrika e riciklimit të mbetjeve në Kashar, pasi nga ndotja e shkaktuar, nuk mund të konsumohen perimet që kultivohen në zonë. Ky është alarmi që ngre ambientalisti Lavdosh Feruni, i cili thotë se fermerët e zonës duhet menjëherë të ndërpresin tregtimin e perimeve, pasi konsumimi i tyre është me shumë rrezik. Ajo që ndodhi dje sigurisht që nuk kalon pa efekte. Unë mendoj që duhet në zonën afër, që është dhe zonë perimore, mendoj që duhet ndërhyrë me njëherë shteti, sa po të pushoj efekti i zjarit dhe i tymit të shpërthimit. Duhet bërë analiza të tokës dhe të ujrave aty me shpejtësi dhe në qofë se ka dëme duhet të ndërhyjet të pezullohet shitja e tyre në qytetë. Duhet bërë sa më shpejt për arsye se mund të ketë efekte serioze, jo vetëm për ata banorë, por edhe gjithë popullsinë që konsumon këto ushqime çdo ditë. Nga ana tjetër, Feruni thotë se në zonën ku ndodhi djegja, duhet një izolim i menjëhershëm, pasi lëndët toksike të djegura mund të mbërrin në ujrat nëntoksor. Duhet një ndërhyrje e fuqishme, për arsye se hiret që janë aty janë shumë toksike, edhe me metale të rënda, edhe me mërkur, dhe këto kanë predispozicion të kalojnë në sistemin e ujrave nëntoksore dhe të krijojnë një kontaminim të gjërë shumë deri në derë dhe detit, dhe kjo nuk duhet lejuar. Por ekspertin e mjedisit, ngritja e fabrikave të tilla në zonat e banuara mbetet një shqetësim shumë i madh, pasi ndotja që shkaktohet nga raste të rënjes së zjarreve, siç ishte ai i së dielës, ndikon shumë në mjedis, si pasoj e helmeve që dalin në natyrë.